për të shfrytëzuar rastin e jashtëzakonshëm për të shprehë me votë për 4 vitet e ardhshme për Shkodrën tonë, t'i ftoj të ushtrojnë të drejtën dhe detyrimin qytetar nëpërmjet ushtrimit të votës së tyre. Të bëshojnë drejt qendrave të votimit me bindjen absolute se me votën e tyre do të kontribojnë për ta rrit shkëlqimin e Shkodrës edhe për 4 vitet e ardhshme. Shkodrën e kulturës, të artit, traditës, të historisë, larg krimit dhe korrupsionit ku mundohen ta zhysin çdo ditë. Edhe një herë t'i japim forca drejt kutive të votimit për të mirën e familjeve tona, të fëmijëve tan, për të mirën e të ardhmes tonë. Ju falenderoj. Po shkon ky proces deri tani? Sipas partisë sipas koalicionit tuaj. Kemi pas njoftime dhe sinjalizime për shumë problematika, sinomos gjatë hapjes së procesit zgjedhor, ashtu edhe gjatë paraditës, prezencë edhe të personave shpesh me rekorde kriminale afër qendrave të votimit, prezencën e strukturave të krimit të organizuar, të cilët jo vetëm janë implikuar në intimidim dhe në tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve,